Zoti Bashar, Ardit Hoxha Renews. E mora mikrofonin fakt se duke qenë se pyetja është vijim i pyetjes fundit të kolegut Stafa. Ju e përmendët disa herë që i përkisni një gjeneratë të re politike dhe luftoni kundër gjeneratës së vjetër, po nëse nuk ka kundër rrugëve të vjetra, se të them diçka me Ardit, faqen në presë. Mund të jesh i rinë mosh, po të jesh i vjetër në kokë. Jo. Kesh një kulturë, po. Mund të jesh i rinë mosh, të kesh një kulturë të vjetër politike. Un flas për një kulturë të vjetër politike, nuk është ka lidhje vetëm me moshën. Kjo shpeshherë mund duket sikur ka lidhje me moshën. Ka lidhje me qëndrimet. Një shkollë e vjetër politike ka infektuar edhe të rinë politikën e sotme. Sikundër ka njerëz që kanë një kohë jo të vogël në politikë, por që mendja e tyre ka mbetur e pastër nga infeksionet e shkollës së vjetër politike. Ta përfundoj pyetjen, ose mundi bëni sqarim filozofik? Thjesht një, jo, ishte sqarim për të ishte në rrugën e gabuar, desha të Jo, unë mendoj se jam gjithmonë në rrugën e dur, po faleminderit juve që më udhëzoni. Zoti dhurit ty që mendon se gjithmonë në rrugën e dur. Atëherë, pyetja ime është, juve tha që jeni kundër kësaj politike së vjetër edhe i përkisni një brezi të ri politike. Nëse unë nuk gaboj, ju keni 20 vjet në politik, keni mbajtur për më shumë se 6 vjet ose për afër 6 vjet postet larta ministrore ose ministrit më të rëndësishme që ka pasur aso kohë Shqipëria, keni drejtuar bashkinë më të madhe të vendit për 4 vite, opozitën shqiptare për afro 10 apo 11 vite. Dhe të gjitha këto dhëna gjatë gjithë këtyre 20 viteve që ju keni mbajtur këto poste, po të shohësh për rreth Shqipërisë, Kosovë, ka ndryshuar disa kryeministra dhe disa lider opozitësh, në Maqedoninë e Veriut ka ndryshuar disa herë kryeministra dhe liderat e opozitës, në Greqi po ashtu, Malzi, në Itali, Shtetet Bashkuara kanë ndryshuar në Mosgaboj 4 president. Çfarë ju bën të mendoni se ende dhe pas 20 vitesh dhe pas kaq shumë postesh të mbajtur edhe mes tyre dhe shumë dështimesh, disa pas zgjedhjeve të humbura, disa më thellë, disa më ngushtë, ju jeni ende një politikan i ri që mund ta drejtoni vendin në zgjedhjet e 2025, pas zgjedhjeve të 2025. Përgjigjja e shkurtër është mendja dhe konsciencia ime. Anesi Beramema, ja 200 në. Zoti Bashë, në fjallën tuaj, por edhe ditën e djeshme, Kreshi Çollakun, në kryetari partis, shtriu dorën në bashkëpunimit të pjesës tjetër. Por nga ana tjetër, si ju, si Zoti Çollaku, thoni që nuk lëvizni nga 4 pikat për reformën zgjedhore, si dhe nga bashkëdrejtimi i komisionit posaçëm. Si mund të uleni në tryez me palën tjetër, kur ju që në nisje thoni se nuk do të keni asnjë devijim nga qëndrimi juaj që keni deklaruar këtu disa muaj më përpara? Shiko, tani, 4 qëndrime tonë janë qëndrime publike, ne jemi mbështesim ata. Në qofë se dikush do thotë, si da thot, unë si jam për listat e hapura, më falë edhe një emri, i? Adysht, Anest. Anest, në qofë se dikush thot, unë si jam për listat e hapura, në në dojë themi qofsh me shtetë, po si e pjesë e rukëtimit tonë. Ne jemi për listat e hapura, ti si e për listat e hapura, shkon do shta je në sinkron me këtatë pësës. Së pak në deri tani, nuk janë shprejur, edhe du t'i pysni, fakt, që të shprej, në? Qa kanë thënë? Listat, për listat e hapura, pësëja, keni pytur pësën? Pa mirë, ju keni rekordit publike. Se mua më akuzojnë ata që ju thonë që unë kam qenë kundër, më akuzojnë që duke dalë haptazi pro listave të hapura, u bëra shkak për ndryshimin e kushtetutës. Dhe këto janë truket vjetra. Çdo gjë, fajin e ka Basha, tash është bërë dhe basalete, kupton? Pa kjo është një gënjeshtër. Ka ato chip, ato gënjeshtrat dy lekësha. Pra, edhe një herë, ju i pyesni ai për listat e hapura, ata thonë Basha është kundër listave të hapura. Mua bra goja, kam 4 muaj që them listat hapura, ata thënë Basha është kundër listave të hapura. Pra kjo është një ofendim për inteligjencën tuaj. Dhe ata që ju ofendojnë, meritojnë përgjigje dhe nga ju. Megjithatë kjo është punë midis jush dhe atyre. Në qoftë se dikush thotë nuk janë për listat e hapura, është pozicionuar kundër qëndrimit tonë. Çfarë të diskutojmë me të? Ne do bëjmë gjithçka për listat e hapura. Gjithçka. Qoftë se dikush ka frikë listat e hapura, është qëndrimi. S'është qëndrimi jo. Ka që thjesht është. E njëta gjë për Shqipëria një zonë elektorale, e njëta gjë për votën e diasporës, e njëta gjë për votimin elektronik dhe numrimin elektronik. Ndërsa rregullat e lojës nuk ndryshojnë sa ajo që ndryshon mendjen dikush. Po thon ata nesër jemi PS. I kanë firmosur unë, kanë dalë deputet PD-s, patjetër pa pritur thonë jemi PS. Apo jemi parti tjetër.
për nga ana burokratike, po le të themi që e deklarojnë. Po pra po, që do të thotë kjo? Partia Demokratike është Partia Demokratike. Partia Demokratike e ka përfaqësuesin e vet, siç ju përgjigja dhe pyetjes që shtroi kolegu juaj herën e fundit, dhe siç tregojnë edhe dokumentat, është Partia Demokratike. Ajo që ka të drejtën e përfaqësimit dhe Partia Demokratike ka përfaqësuesin e vet. Por nuk është kjo loja, kjo është cicmic. E thash herën e fundit. Me këtë cicmic ne nuk bëjmë gjë tjetër veç se shmangim debatin. Po debati është jemi apo s'jemi për listat e hapura? Jemi apo s'jemi për votimin elektronik? Jemi apo s'jemi për barazin e votës Shqipërinë një zonë elektorale? Jemi apo s'jemi për votën e diasporës? Qofse përgjigjet për të katërta janë po, po ka diskutime tjera, urdhëroni t'i vëmë përpara të diskutime që të paraqesim një qëndrim sa më të unifikuar përballë qeverisë. Çka ka këtu që se kupton? Edhe një fëmijë shkollën 9 vjeçare. Çka ka këtu? Këtu ka vetëm lojra personale. Këtu ka lojra personale, si që më shkruante Altin Meqe nga Elbasani, se e njifni të gjithë ju, këta që nuk duan këtë dhe që thonë t'i kyet vija i, me zim ledhin aq vota sa që pletë teze shaja i ibe për ditë lindje. Dhe mesajë t'i lanë vitë ditë për ditë, pëse njëzit e kuptojnë, nuk janë budalej. Këto janë qëndrime kundër listave të hapura. Po të kenë burrin dhe dalin thonë ne jemi kundër listave të hapura. Ne duam t'jemi në listën e kryetarit, e para nuk duam listat hapura, e duam me listën e kryetarit dhe duam ta caktojmë ne kryetarin. Kjo është pa burrore. Që dhe shqiptarët dhe demokratët ta kuptojnë çfarë halli kanë. Kan hallin e karrikës vet. Është shumë mirë, legjitime. Po mos të fshihen. Partia Demokratike dhe unë nuk kemi këtë hall, kemi një hall tjetër. Kemi hallin që rregullat e lojës në vetvete janë deformuara dhe japin një avantazh që në fillim pa nisur loja partisë në pushtet. Ne nuk po themi që me këto katër ndryshime mbaroi gjithçka, që këto katër ndryshime për shembull e zgjidhin problemin e blerjes votës. Sepse nuk e zgjidhin. Por ama ndihmojnë në zgjidhjen e problemeve të tjera të mëdha, nga cilat vuajnë zgjedhjet shqiptare, siç është blerja votës, siç është intimidimi që i bëhet votuesve, siç është keq përdorimi i administratës publike e tjerë me radhë.